Kolegji Zgjedhor orëzon vendimin e Komisionit Qendror Zgjedhor për mos vendosjen e shenjave në histori të partive të koalicionit Aleanca për të ardhmen në fletën e votimit për kandidat bashkie. Sipas Kolegjit Zgjedhor, tashmë poshtë siglës AA dhe në krah të kandidatit për kryetar bashkie Edi Rama, duhet të vendosen të gjitha shenjat në histori të partive që marrin pjesë në këtë koalicion. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste Eno Bushi u shpreh se vendimi i Kolegjit Zgjedhor është vetëm zbatimi i ligjit. Nuk është se ka rrëzuar vendimet, ka zbatuar ligjin, ne atë kemi kërkuar. Vendimet e KQZ-s kanë qenë në shkelje të ligjit. Ne kemi kërkuar vetëm të aplikojë ligji ashtu siç ka qenë. Po janë depozituar dhe disa kërkesë pa dinum të tjera, numrin e sakt nuk e di tani, do them drejtën, por që janë dhe disa të tjera. Kanë qenë për disa qëndrime të mbarshme që janë një nga kushtet për të cilat mund të kërkohet përjashtimi i një gjyqtari në zbatim siç e ka kodi procedurës civile, meqense mbahet. Atë është një vendim që i takon kryesisë partisë për ta marrë, jo unë thjesht përfaqësuesin në gjykime. Gjithashtu kolegji ka anulluar edhe vendimin që në fletën e votimit për Këshillin Bashkiak të vendoset sigla e koalicionit të djathtë Aleanca për Qytetarin, para asaj të Partisë Socialiste Aleanca për të Ardhmen. Sipas Komisionit Qendror Zgjedhor, kjo vendosje është bërë në bazë të një programi kompjuterik dhe renditja e subjekteve politike në këtë mënyrë.